Në intervistë televizive, ish deputeti dhe ministri Gjens Polo u shpreh se Edi Rama prej 6 vitesh në vend që të kishte një partneritet me Kosovën vendosi të bëjë një partneritet me Beogradin. Ai tha se kryeministri Rama është rrethuar personalisht me ata që bëjnë presion Kosovës dhe është me ata që lavdërojnë Serbinë. Edi Rama është rrethuar personalisht me ata që bëjnë presion Kosovës dhe është me ata që lavdërojnë Serbinë. Ai ka thënë se edhe pse Serbia nuk ka vënë sanksione ndaj Rusisë, ajo nuk duhet rrisnuar. Ky është një skandal për te Shqipërisë. I vetmi vend që nuk e bën është Serbia, dhe i vetmi vend që thotë që Serbia është në rregull është Edi Rama.